Ka pasur një reagim të autoritetit të konkurrencës lidhur me dy kompanitë celular avokat, ku pas një hetimi të thelluar dhe hetimet vazhdojnë, ka rezultuar që të dyja kompanitë si Vodafone edhe One kanë pasur rritje të paketave, të çmimit të paketave gati në sinkron me njëra tjetrën. Po, po, janë janë plotësisht në sinkron, plotësisht në marrëveshje, nuk kanë konkurrentë të tjerë dhe po na vjedhin ditë për ditë. Ndash One-i, ndash Vodafone-i. Po na vjedhin ditë për ditë. Me arsyetime nga më të ndryshmet. Të thotë do të jap 100 megabajt, bie fjala tek si e ka ky kjo HomeNet-i dhe nuk të çon as 8 megabajt. As 8 kilobajt, pa le megabajt, jo, jo. Pra, gënjej, parat i merr për 100 megabajt dhe të jep 8 kilobajt. Janë mashtrus që dy palët, janë hajdut, sepse janë që të dy jo shqiptarë, sepse nuk u bë pa qëllim shitja e AMC-s tek grekët dhe që vazhdojnë ta kenë grekët. Se që të dyja, dhe AMC-n dhe Vodafone-in i kanë grekët. Kam thënë para ca kohësh në një intervistë që në Shqipëri ekonominë shqiptare po e drejtojnë grekët, po u habitën disa. Zotëri, është qartësisht e vërtetë që në Shqipëri komandojnë grekët aktualisht. Ndaj jemi të vonuar për t'i qëruar. Ndaj jemi të vonuar për t'ju dhënë atë që u takon. Ndaj, se ato, ajo është, këto janë dy shërbime që varen nga zonja Balluku, në mos gaboj. Telefonia celulare. është zonja aty. është Mata Hari, është Lubia, është ajo skupidhjarja e Athinës, është ajo që komandon gjithçka, i ka ajo në dorë. Ja dhanë asaj në dorë, mos kemi ç'bëjmë. More, unë s'kam ç'bëj, populli ka ç'bën. Po unë s'kam ç'bëj. Për shembull, që të ngrihet, mor të ngrihet ta përmbysi. Ore të ngrihet përmbysi qeverinë, u them. Po pra, po, në qoftë se e zëmë edhe te, ja shembulli më i thjeshtë, kur kupton që edhe Vodafone edhe One i rrisin çmimet të paketave në mënyrë të sinkronizuar, gati të sinkronizuar, çfarë duhet bëjë qytetari, pra të mos marrë shërbimin, ta marrë, çfarë duhet bëjë? Bojkot. Po me çfarë do flasin apo? Fare. Se s'ka vetëm dy kompania. Po dhe mos flasin, ore, se nuk, nuk u bë kiameti se nuk folën dy ditë. Po dy ditë mos të mbyllësh shërbimet atyre kanë humbje kolosale, po këtë s'e dinë shqiptarët. Dy ditë mbyll telefonat. Në sinkron dhe ne shqiptarët. Në sinkron ata për na vjedhur, në sinkron dhe ne me njëri tjetrin, mbyllim telefonat. Po ne nuk e bëjmë. Ne s'bëjmë asgjë që duhet bërë. Ne bëjmë atë që nuk duhet bërë. Vemi, japim votën për 50.000 lekë apo për një thes me miell. Qoftë se do kishte një sindikat që do i orientonte njerëzit që si Sindikatat e ka ndaluar Sali Berisha me kohë edhe Edi Rama janë me patos ish kryeministrin. I ka ndaluar ata sindikatat. A u thanë ky në mos gaboj Edi Rama, u tha hajdeni në Shqipëri, u tha se në Shqipëri s'ka sindikata që t'u pengojnë. Kaq e thjeshtë është humbje demokracisë. Ore, ore, e keni të qartë që nuk jemi në demokraci. Demokraci do të thotë që të kesh të drejtë të ngrihesh si popull të bësh një referendum për një x problem. Në Zvicër zotëri qytetarët bëjnë lagja, bën referendum edhe për ngjyrën e kazanit të plehrave. Dhe vendos lagja, vendos komuniteti, vendos populli, për çfarë duhet bërë. Këtu e drejta e referendumit është hequr. Çfarë çfarë demokracie ke ti? Pse gënjejmë veten? Pse more hani sapunin për djathë tërë jetën? Ç'është kjo hata kështu me këtë popull? Nuk je në demokraci, more jo, je në diktaturë. Për të mos vajtur pastaj te drejtësia që është bërë gjykatë prokurori një trup, një element. Ervin Salianji ndaj Partisë Demokratike. Po, kam thënë, e them dhe po e them prapë tani, në qoftë se nuk jep dorëheqjen Sali Berisha, nuk ka Parti Demokratike, nuk ka opozitë, pikë. E ka dhënë një dorëheqjen Sali Berisha, erdhi Lulzim Basha. Asnjëherë, lej mu ato, ato janë garnitura, kujt e thonë ato? Erdhi Lulzim Basha. O zotëri, të jap dorëheqjen, të jap dorëheqjen ti të vejë në shtëpi, të hajë pensionin rehat. Ne e lëmë që të hajë dhe pensionin. Sepse është person non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është, është person nën hetim. Shkon dy herë në javë në SPAK, një herë në dy javë në SPAK. Ç'do me thënë kjo? Do vdes në karrike ai? Pra ti mendon pa ikur Sali Berisha nuk ka As bëhet fjalë fare, domethënë kur them Sali Berisha them Enver Hoxha. Një lloj janë. Ekzaktësisht një lloj, mot a mot. Ndash në vite pushteti, ndash në diktaturë, ndash në krimin, ndash në tërë, janë identik. Po këtë lëvizjen e Ervin Salianjit mendon që mund të mbledhë njerëz nga pas? Nga doli Ervin Salianji? Po, gjithë nga diku kanë dalë apo? A doli nga PD-ja? Po. Edhe Rama nga PS doli. Edhe Nano nga PS doli. Rama, po Rama tha rilindje, më e thotë shqip, po ça doni më? Rilindja e partisë punës, kjo është rilindja. Po ndërsa, ndërsa ky që thoni ju, Salianji, Salianji zotëri, nuk interesohet për të rregulluar Shqipërinë dhe asnjë Salian tjetër. Rregullohen për të rregulluar një vend në, në parlament, të marrë një rrogë të rrinë rehat, edhe t'i bëjnë të shërbejnë si erashke Edi Ramës, t'i bëjnë fresk. Ka pasur një po themi aksion të BKH-së te dy prej kullave më të rëndësishme në Tiranë, lidhur me call center. Si shpjegohet avokat që shkun agjentët e BKH-së dhe nuk gjetën asnjë gjë në zyrë. Tek njëra prej kullave se e kishin lëviz një ditë para. Po ishin njoftuar një ditë para. Ka njerëz të tyre dhe në BKH. Dhe s'kujtoni ju. Ore, kur them unë që BKH-në dhe atë i, i, i urdhëron Edi Rama, mua më janë hedhur për sysh, më kanë, më kanë nxjerrë sytë. Ore, fakti që ata janë njoftuar dhe një ditë para kanë boshatisur zyrat, tregon atë që them unë, vërteton atë që them unë. Edi Rama është absolut aty. Pa ikur Edi Rama fizikisht ta, ta, ta zhdukin nga pushteti, nuk ka hajër Shqipëria. Dje u hap kuvendi dhe Belinda Balluku ishte në kuvend. Ku është Spaku? Pse? Ku është Amerika? A, pyetni Spakun dhe Amerikën, shkoni te Spaku dhe pyetni, thoj, ça po bën? Analizë bëjmë. Analizën s'e bëj unë, zotëri, se s'kam gjë në dorë të bëj analizë. Analizë politike, juridike, avokat. Pse një zotëri, person, ai avokat, pse një person që është marrë e pandehur dhe kërkohet arrestimi i saj në Kuvendin e Shqipërisë, vazhdon të shkojë në Kuvend. Sepse thashë dhe një herë tjetër për të, për të disajtën herë, jemi në diktaturën e Enver Hoxhës. Shkurt, qartë saktë. Çfarë duhet bërë, çfarë duhet bërë këtu? Çfarë duhet bërë? Po. S'e di. E din shqiptarët, pyet shqiptarët. Unë çfarë duhet bërë e kam thënë me kohë, nuk e përsëris më. Po pse s'e bëjnë shqiptarët? Se janë ata që janë, edhe mirë ua bëjnë dhe kaq sa u bëjnë. Bit, mos kemi shpresë se ndryshojnë gjërat këtu. Kush do i ndryshojë? Do i ndryshojë opozita? Kush do i ndryshojë? Kush duhet t'i ndryshojë avokat? Po, po kur s'ke opozitë, kush do t'i po ndryshojë? S'është opozita, është Agron Shehaj, është Arlind Qorri, është Adriatik Lapaj. Faleminderit shumë që më përmendet gjithë djemtë e Sorosit këtu, edhe mbyllim me, me krye Soroistin Adriatik Lapaj. Shkoni pyetni, thuajni. Adriatik Lapaj del atje dhe thotë do jemi në protestë kundër korrupsionit dhe, dhe se shta një tjetër. Pra, nuk del në protestë për të rrëzuar qeverinë, po del për të rrëzuar korrupsionin o tempora o mores. Ti do do korrupsionin kush e bën, e bën qeveria. Pra ti do ta rrëzosh nga rrënjët apo nga degët. Ai merret nga degët, kështu që janë të pabesueshëm. Unë i them këto të dëgjojnë qytetarët shqiptarë dhe të mos kenë pikën e besimit as te Lapaj. Qorri, Qorri është më i saktë, po edhe është më i më i ndershëm në ato që thotë. Po edhe ai soroist është. Dhe ai thotë jam komunist. Qoftë me shëndet, ne komunizmit ia pamë hajrin në Shqipëri. Edhe ia shikojmë dhe sot e kësaj dite hajrin komunizmit. Zoti Islami, ka pasur një denoncim të Erion Braçes lidhur me kompanitë e qumështit në Shqipëri, të cilët nuk refuzojnë që t'ju blejnë qumësht fshatarëve. Po, Patjetër, refuzon ta blejë qumështin ai nga fshatarët sepse e merr nga Serbia. Fshatarit i shkon litri i qumështit bie fjala 80 lek, ai nga Serbia e blen me, me një lek. Se duan të na vrasin dhe e japin falas, fare bile. E more vesh, këtë po themi, këtë kam thënë, për ditë po e themi, nuk ka vesh na dëgjojnë, nuk ngrihet ky popull, nuk flet fare, u thuhet pushoni rrini urtë, rrini urtë, rrini urtë, rrini urtë edhe populli urtë po rri, ja, kaq. Ore nuk qe budalla Harry Fultzi që tha lum ai pushtetar që do që ai qeveritar tha që do qeverisë këtë popull. Për shqiptar. Që në vitet 30. Ku ku ndryshuam ne avokat? Ku ndryshoi, ku ndryshuan shqiptarët? Që u bën kështu siç janë tani? A, ja ta them unë. Një popull që ka jetuar tërë jetën i shtypur. Ka bërë kryengritje të herëpashershme, s'e ka ulur kokën, por është gjakosur, është katranosur, është handakosur, por s'ka fituar gjë, gjithmonë është ka ka humbur. Dhe të lindësh, të rritesh dhe të plakesh dhe të vdesësh me fjalën hesht, kuptohet që s'ke demokraci. S'ke dell për të për të për, për protestë. S'ke. Ne që kur e kam njohur veten unë deri më sot, na thuhej hesht, hesht se vete në burg. Kaq. Kjo i thotë tëra. Është mbjell kodi është jo mbjell, po është imponuar kodi i heshtjes dhe i frikës. Pra ne jemi një popull që trembemi në çdo kohë sepse na jemi të pafuqishëm. Nuk dim ne të marrim armët dhe të luftojmë kundër të keqes. Nuk dim. Sigurisht që shumë shqiptarë kanë ikur nga Shqipëria dhe kanë shkuar në Gjermani, Itali, në vende perëndimore. Uh, po shi, shikoj një trend kohët e fundit që të merren dado filipineze. Ti a do ishe dakord që po themi në rastin konkret uh, djali jot qoftë se do kishte fëmijë mos të ta linte fëmijën ty, po të merrte dadon filipineze. Ça thua, më, ça thua? Ça thua, mor burrë? Jo, mor, jo, është me qëllim kjo punë, është me qëllim. Është është plani për të për të shkatërruar Shqipërinë tani i kemi thënë, është plani për të shkatërruar Shqipërinë dhe shqiptarët prapë nuk nuk po flasin. Pranon që të marrë filipinezen Dado për fëmijët, se e paguan pak, e komandon kollaj, edhe nuk merr shqiptari dhe shqiptarët ikin. Dhe vajzat edhe gratë tona, nuset tona, vende të punojnë dado apo pastruese në Gjermani, në Itali, në Greqi, Ore, na kanë shpërbërë, por nuk e shofim. Na kanë shpërbërë, më jemi prishur. Jemi prishur si popull, kemi mbaruar. Nuk ka më komb shqiptar këtu. Këtu kanë mbetur, ja, del e shikon, gjithë, gjithë shërbimin social, ke vetëm të huaj. Filloi që në Tiranë dhe shkon në Konispol dhe në Vermosh. Ke të huaj. Populli s'flet, ça t'i them unë këtij populli? Ta respektosh këtë popull? Jo, nuk e respektoj vallahi. Jo, jo, jo. Po nuk e respektoj se s'ngrihet. S'i thua dot respekt këtij populli? Jo. S'ia thua dot fjalën respekt. Kë të respektosh? Të gjunjëzuarin, frikacakun, patronazhistin, spiunin, kë të, kë të respektosh? Më thuaj. Avokat, ju keni thënë para pak kohësh që kur bën në në kur futesh në platforma të dalin video të ndryshme dhe kryesisht të dalin video me uh, po. persona me ngjyrë. Ajo është gjithë të gjitha videot po t'i shikosh çiftet del një vajzë e bardhë me një djalë të zi. Si shpjegohet? Është reklamohen. Si shpjegohet që vjen Gonzato dhe thotë unë jam i martuar me një burrë dhe ne e pranojmë për ambasador. Or, or, zotri, unë dua të, ri, të ruaj pastërtinë kombëtare gjenetike të kombit tim të shqiptarëve. E, këtë e dua. Edhe e kërkoj. S'më detyron dot Gonzato edhe Gonzatot që vijnë nga, nga djalli i sëmës vijnë këtu edhe i bien për të shkatërruar kombin shqiptar. Nuk është vetëm ajo. Është dhe një video tjetër, më duket se ta kam dërguar. Edhe në qoftë se ta, nuk ta kam dërguar, do ta dërgoj që tregon një djalë dhe një vajzë të, të vegjël 5, 4 dhe 5 vjeç. Ai djali 5 vjeç, ajo vajza 4 vjeç, e ulet në gjunjë dhe i thot, më pranon mua të marto, dua të martohem me ty, thot dhe i jep unazën. Një skenë e tillë çfarë është zotëri? Çfarë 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 indukton tek një fëmijë në, në atë moshë që e shikon, më thuaj ti. Edhe shqiptarët flinë, na, flinë në gjumë. Zoti Islami ka pasur një reagim të zotit Rama lidhur me një ftesë që i ka bërë Donald Trump për të marrë pjesë te Bordi i Paqes. Si e konsideroni? Gënjeshtër e radhës. Pse? Mashtrim i radhës. Po ai nxori letrën avokat. Ça lek? Nxori letrën, letrën. Ça letre? I ka ardhur Edi Ramës nominalisht. I ka ardhur shteti shqiptar. Ata Ramën nuk e njohin. Ata Ramën e kanë dënuar. Për ata Rama është person i rrezikshëm. Rama nxori letrën e tha që faleminderit Donald Trump, është vlerësim shumë i madh. Më fal, po do ta them, të më falin qytetarët shqiptarë, të vjen për të vjellë kur e dëgjon Edi Ramën kur flet. Për të mos thënë të vjen ndryshe. Ftesa që i ka i ka çu Donald Trump. Or zotëri s'i ka ardhur ftesë Edi Ramës. Po hap ai lexoi nxori letrën. Po le se shkruan e ç'gënjen ai, ai gënjen ditën për diell, ai s'e ka për gjë të gënjejë. Po me qenë do reagonin ambasada, ambasada amerikane që thoshte se s'është e vërtetë, se ai iu drejtu Trumpit. I tha, reagoi, reagoi misionari Amerika, shqiptaro-amerikan Pëllumb Pilinçi, tha, është mashtrim, tha. Ju gënjen, tha. Dhe dal të thotë që, që, nuk, që s'ka të drejtë ai Pilinçi. Dhe dal, Edi Rama, thotë s'ka të drejtë. Po pse duhet me dal? Mora ai ia tha shqip, ai e di se, sa, se si ishte e vërteta, më mirë se kushdo tjetër. Më mirë se ambasada, nuk e di ai avokat. Si the? Më mirë se ambasada amerikane në Shqipëri, nuk e di. Më duket se e di më mirë. Më duket se e di më mirë se ambasada. Pra ju thoni që kjo ishte mashtrim. Mashtrim i radhës. Pse do e bonte Rama këtë mashtrim? Shiko, është një pyetje që kot që e bën. Jo, mo, po pse duhet ta kishte, pse ta bënte? Po se do që të mbajë njerëzit afër. Se ajo varka e tij po mbytet dhe i po ikin një nga një. Ku e ka Agasin? Ergys Agasi, ku e ka? Ku e ka, pse nuk thot? S'është pun, punonjës shteti Ergys Agasi. Po pse, ai ishte te, te AKSHI. Ishte te, ishte te AKSHI, mor zotëri. Ishte biznesmen, nuk ishte punonjës. Biznesmen te AKSHI? Jo, biznesmen ishte që thonë sipas përgjimeve që ndante tendra, nuk e di ça bënte. Faleminderit shumë. Po pra, po. Kush e ka në dorë t'i ndajë tenderat? Kush e vë firmën? Ça thua kështu? Jo mor zotëri, jo, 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 ju mbulojni sa doni se ju atë punë kini s'do hani bukë. Se ju pret bukën, unë e di. Po ai është mashtrues, kaq. Po nëse zhvillohet një mbledhje e bordit të paqes dhe Rama është aty. Kanë vatur 50 shtete aty. Kanë vatur 50 shtete. Pse s'është Serbia, për shembull? Urdhë? Pse nuk është Serbia? Pyesni ata që bën ftesat. Jo mua. Pikërisht të po themi pra. Jo, jo, s'ka pikërisht aty. Dhe pyetja tjetër ka është... Ka presjerisht, jo pikërisht. Dhe pyetja tjetër është, a mendoni që ishte një lloj, po themi, lobimi i Tony Blairit dhe Kushnerit? Po dhe të bëjnë lobimi masonët e Tony Blairit dhe Illuminati Tony Blairit edhe Kushnerit e Kushnerët nuk kanë asnjë vlerë. Shteti amerikan i ka vënë punët në vijë. I ka vënë punët në vijë. Dakord? Pra ju besoni që raporti mes Edi Ramës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i pandryshueshëm. Si mos më keq, kjo është bindja juaj. Siç ka qenë, po. Ore, si do t'ia falin ata atë spiunazhin me McGonigalin, mo, që, si flisni kështu? Çështje lobimi është, mo? Gabim. Donald Trump biznesmen është. Gabimet nuk janë gabime zotëri, në politikë janë faj, janë krime. Gabimi në politikë është krim. Dhe dënohet, ndëshkohet. Avokat, edhe Donald Trump bëri vepër penale që Nuk gjykojmë Donald Trumpin sepse është presidenti i Shteteve të po Bashkuara. S'më hyn punë mua fare dhe ta po pra, gjykojnë amerikanët. Po flasim për demokracinë? Ore zotëri, edhe një edhe një herë, jo jo jo, jo pra, po. s'kam të drejtë të s'kam të drejtë po të Po ishte demokraci edhe Donald Trump deri para se të bëhej president ishte në gjyq. Momentin që u bë president i Edhe ç'do të thuash me këtë? Po them që nuk ka demokraci të pastër. Po kush tha që ka demokraci? Po që merret shembull Amerika, Amerika, kjo është ideja. Shiko, Amerika për veten e vet ka demokraci absolute. Po ka dhe interesat amerikane jashtë kufijve amerikanë. Dhe interesat amerikanë në një moment caktuar kur Ramës mund t'i shkojnë për shtat dhe Amerikës, a mund të bëjnë bashkë dhe e toleron të pjesë e McGonigal? Jo, zotëri, nuk e toleron McGonigalin ai. Sepse McGonigalli dhe ca edhe McGonigal të tjerë të mundshëm në FBI-n amerikan, i vënë minat në themel të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kështu që ata duhen eliminuar dhe neutralizuar sa më parë dhe sa më fort. Është folur për një vajtje të Edi Ramës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk, nuk e marr në konsideratë fare. Të lutem, ke ndonjë temë tjetër veç Edi Ramës? Po do dalim dhe te tema tjetër, po këto Atë janë dua. tema kryesore. Jo, no, jo, s'është kryesore Shtypi për ka mua. folur, Po s'është ka për mua. një- Ore, ai ai nuk merrem me një sharlatan, me një mashtrues, me një gënjeshtar. Po që ministri i Shqipërisë avokat. Është i paligjshëm kryeministri i Shqipërisë, ka uzurpuar pushtetin, ka vjedhur pushtetin, po Se ushtron dalin shqiptarë në po protestë, ushtron se ta diktaturën komuniste të Enver Hoxhës, duke pasur duke komanduar kuvendin, duke komanduar drejtësinë, duke komanduar qeverinë, duke komanduar policinë, duke komanduar gjithçka. Ndaj nuk e njoh, ndaj nuk dua të dëgjoj më për të, mos më bëni, mos më pyesni më për Edi Ramën, se është person që nuk ja vlen ta zësh në gojë.